Por, unë duhet them, pasi unë u rështova në shërbim në Ushtarak, rasht në kompaninë e zbulimit, që ajo kompaninë ishte që kishte pregaditet më të mira në atë kohë fizike, pra, po të thush ishte balli i ushtri, ushtarve, mi fjalë, që kishte gjitha pregaditjet fizike. E kishte me pasion ushtri në atë kohë? Me pasion. Tani, a ishte një detyrim ligjor që do t'a bande çdo qytetar. Me gjitha të them për te i detyrimit ligjor. Për te asaj, sportin e kisha pasion. Sportin e kisha pasion. Edhe, unë nuk e dija që do bije në atë loj kompanije. Fati imi keq edhe i mirë në të dyja rastet. Rastate, isha shumë aktiv. Nuk e them për mburje, por isha një ndër më të paret në atë kompanije. Por në servitje e si për, sepse ne bënim servitje në ca kodë rina, këshu, dhe unë isha i piketuar për mas disa mujve shërbim që do bëje, të shkoja në një pik shërbimi që ishte një uquesh pizzerak në fshat të në kruaj, krujt, rrethit kruaj, në atë ko, pasi unë mobilizova në Mamuras, ku më përpara studentat bënin stazhin 3 mujor. Qartë. Që se keni informacionin e duhur. Qëfar ndodhin kruj? Jo, në kruj, aty në Mamuras, në servitje si për në një kodrin në rëshqiti kamra dhe rash nga mrapa. Mora një dëmtim në shtyllë, por brenga ime dhe ajo që mua me të rëndoj. Me rëndon shumë është sepse nuk kisha besimin e duar. Unë u ankova dhe oficerët asaj kohë nuk besonin që unë kisha marrë një traumë në ato momente. Sepse ne ishim përpara një fushimi tek mali me groba. Si që thashe, ajo kompani kishte përgaditjet më të fuqishme të asaj kohë. Që ishin shumë intensive. Që intensive dhe që të përgatishim për rastet më të vështira. Në pas të ndodhi kjo aksident? Unë u ankova që nuk jam mirë. Ata nuk me besuan sepse me nduan se unë po refuzoj përgatitjen tek mali me groba. Nuk shkove me njëherë në spital, nuk erdhen? Kjo ishte fatkesia më e madhe. Jo, absolutisht, u ankova dhe pasineta 3 ditë rratë, dhe pasaj oficerat e panë që më nuk isha mirë, me dërguar në spitalin e Laçit. Në mënyrë të çuditshme me majtën kretë kotë aty, sa që biles para se tashu, unë njëftova familjarë të mje, sepse po me mërë të kush për sipër, erdi vdhaj dhe çuditërisht rëndom një oficer i tha, sepse i tha vllai, tha, shkojtë marrë një taksi e diqka, që ta dërgojmë të në spital. A e futi direkt në politikë, i tha, ne kemi helikoptere, kemi këshu e ke parasyshe, dhe normalisht sistemi ati dhe ishte, fatkesia ime ishte që unë shkova në Laçë dhe në spitalin e Laçit, thjesht analizat në dilin mirë, a më kuptonë. Po nuk u pe nga një mjekë? Absolutisht, jo, absolutisht, fare. Dhe aty, në divizion të Laçit, ku shkova që ne ta 3 ditë kodë aty, mjeki ishte e dhe thjeshtu më mërë një rëndom me analiza dhe kaqë. Asi gjithë tjetër. Pra, unë... Ti që në dëmtimin që more, fillove që televizije? Eqja. Eqja? Eqja, po, kisha probleme. Nuk e kontrolloje dot vetë? Jo, nuk e kontrolloje dot. Nuk e kontrolloje dot, por unë, edhe pse televizija kisha dhimja. Dhe kjo ishte dhe pjesa që ata nuk e besonin shumë? Nuk e besonin, pra, sepse ata ju referu në pregatitjes time fizike që kisha më përpara dhe ta mendun se unë po i bëj bisht punës, aktivizmit tënë, aktivitetin atje po. Që do shkonim të këmali me gropa. Kur filloj pas taj që ti të rëndoheshe akoma dhe më shumë? Sa dit më pas? Filloj që të... Tani, në momenti që unë mora dëmtimin, unë bëra ankesën. Kam një 3 ditë në Laçë. 3 ditë në Laçë. Jo në Laçë, në divizion të Laçit. Pastaj divizion i Laçit, pasi unë më rëndova jashtë masë shumë, me qoj bile me dërguar natën në spitalin e Laçit, ku nuk rria dot në krevat, sa që unë shtetja në kulmin e derës, dhe unë e majme në si sot, që
kur jam rrezuar, kam rënë kështu nga kam, jam ulur avash avash dhe janë kryzuar kam të mija dhe nga i moment unë s'jam ngritur më në kam. Prej ati momenti, pastaj me dërguan spital ushtarak. Ishte vonë, çfarë thanë mjekët? Ishte totalisht vonë, a më kupton? Dhe unë menduar që edhe jeta ime do ndalesh, pasi kërkun që të mbohet një operacion, ndoshta ishte gabimi im, sepse u detyruan që të merresh dhe firma familjarëve të mi që të bëje ajo ndërhyrje kirurgjikale. Unë e bëra atë ndërhyrje kirurgjikale, por... Mendojnë që ajo ndërhyrje e përkisoj akoma dhe më shumë gjendje? Tani, unë nuk mund të them me saksi, por... Si pas mendimit të ndërhyrje? Si pas mendimit të mendimeve të pas i ndodhin gjendje? Tani, ka shumë alodime, shumë ma shumë, por... ndoshta, sepse...